Kreu i partiz demokratike Sali Berisha ka përshëndetur në e samitit të procesit të Berlinit në Tiran, duke vlerësur faktin se prania përfajsojzve të lartë të vendeve të bashkimit e Europian ja një garanci më shumë për Shqiptarët, ga se lija blu Berisha denoncoj faktin se gjatë viteve të fundit, vendet e këti rajoni ka ndërmarë politikat të gabuara, gjë e cila nuk e ka afruar me bashkimin e Europian. 10 vite të fundit, procesi integrimit për shkak të regjimeve autokratike të instaluara në disa vendet të këtij rajonit u në një horizont që largohej gjithnjë e më shumë as një lloj fasade e Edi nuk do mund të pengoj ata të shohin muret që Edi ka ngritur dhe që ndajnë tiranën me Bruxellin të shohin murin e kleptokracis dhe korupcionit. Sali Berisha theksoj se zhvillimi këti samiti dha fund Balkanit të hapur, projekti trubetuar me të madhe nga edirama. Këta burat të shqur të bashkimit e Europian varosim pikrisht në nërtesen mauzoleh, të diktatorit projektin e balkanit të hapur të edhirams. Synonte, rikëthim në Serbis madhe dhe rikëthim në rajonit në zonë influencët të rusis. Dhe tunë të flamurin e ti që mshtete i fuqimisht nga Sergej Lavrov Por në fakt dhe Aleksandr Soros... Berisha u shprese partia demokratike si lokomotive proceseve integruese Euroatlantike garanton pjesë marse dhe këti samiti sa jo mbetet e vendosur që të bëjt gjithë shka për të avancuar në procesin e rëndësishëm të integrimit në bashkimin e Europian si ardhmeja më e mire shqiptarve.